Do flasim për një aktore të mirë njohur, është Liza Laska, tashmë ndarë nga jeta, mbi 50 vjet në skenë. Në kujtesën e shikuesve kanë mbetur shumë interpretimet saj, por më i spikatri është mishërimi nënës Labe. Dëgjojeni rrëfimin e saj impresionues. Që në shkollën fillore kam nisur dhe nuk jam shkëputur nga arti. Për mua them që kanë influencuar shumë tregimet që më tregonte baba im. Unë kisha një lidhje mjaft të fortë me baban. Prej asaj kohe më i mend që kur shtriheja i më tregonte, jo pralla me mbret, por më tregonte që nga lufta e Trojës, detaje dhe përshkrimet ndryshme dhe unë kisha nisur imaginata. Kur hyra në shkollën tregtare, i mbaja mend fabulat e historisë dhe detaje tilla, më nguliteshin mendje, të cilat i tregoja. Mbretin e Tebë se histori tjera si Sfinksi, të cilat i kam suar që fmi, që atëherë më janë ngulitur historit personajëve të njohur të shka edhe recitoja apo interpretoja si pas imaginatës ime. Baba i më thot një ditë, ti nuk të merresh me këto prallat vogla, në shtëpi kishim shumë libra, pasion për cilin unë e trashgova. O thot baba i do të t'jap një vjerë shumë të bukur, zogu dhe djali. Unë e mësova, e recitoja dhe e përsërisja deri sa qaja, kur ishte pjesa prekse që më bënte gjithmonë lotoja. Por plotësimin e ndjeshmërisë aktoreske unë e kam ndjerë në shkollën tregtare. Atje filloi mbushja e ndjerit artistik. Në 46-ën, Teatri Popullor kërkonte aktor nga të gjitha rrethet. Ata erdhën rrethe, më përzgjodhën dhe kujtoi aso kohë erdhën edhe Besimi Mami dhe Violeta Manushi, me cilat ishen shoqe. Pas një viti nuk ishte fonde dhe u pezulluan kryesisht disa artist nga rrethet dhe një nga to isha dhe unë, kështu që u riktheva në Vlorë. Gjithsesi lëvizjet vazhduan. Më vonë u bë Teatri Ushtrisë dhe ndonjë 2 vjet atje. Më pas më emërua në Shkodër, ku bëra disa role. Rolet vogla, pasi nuk doja të rri atje, doja të kthehesha. Kishte një problem aty. Unë nuk e njihja mirë Gegrishten dhe kjo përbënte problem për mua. Aqsa doja të hiqja dorë. Ka qenë një regjisor që ndrit shpirti atje ku ka qenë, Andra Malo, ishte regjisor në Shkodër dhe më tha: "Mos bëj gabim të larguesh nga teatri, pasi për mua ti je talentuar." Kështu vajta në Korçë, aty pata përshtypje nga më të mirë. Nuk gjeta shokë shoqe, por gjeta motra e vëllezër. Familja Malaveci më futi në familjen e saj, ku bashkë me mua u bëm veti 7. Po kështu ndonjë edhe në familjen e Dimitër Trajqës, më pritën shumë mirë. Në Korçë pata fatin e mirë të gjej një trup të formuar me një regjisor me kulturë të gjerë, shumë të zotin, që kishte dhënë mjaft dhe kishte formuar trupin e Korçës. Fillova herën e parë me dublime, një nga këto aktoret u largua, kështu që u desha unë të marr rolet e saj. Më i mend që për martesën e Gogolit kam dalë në skenë vetëm për 5 ditë. Unë e di si kam dalë, me pasigurinë e tekstit, me shumë emocione, por doli mirë. Unë kam patur fatë se kam pasur rolet mira dhe partner shumë të mirë. Kam patur partner kryesor, më i mend Pandi Raidhin, ai ka qenë i veçantë. Nuk kam ndier lodhje kurrë. Kemi bërë shumë punë, jo vetëm në qytet, por edhe në fshatra. Ma i mend që kemi shkuar njëherë në një fshat 4 orë në këmë, shkonim në shkolla që jepnim shfaqje. Ne na quam për të fjetur në një familje që kishte 4 fëmijë, i kishte vdekur burri dhe kishte vetëm një krapune. Ma i mend se kur po hanim, fëmijët na shikonin në sy. Më thot ajo shoqja ime, shikoi fëmijët si po e shikojnë vezën. Na pri përshtypja ata fëmijë, ai fukarallëk. Por kam të fiksuar edhe episodet e tjera. Në një fshat tjetër që Pandi Raidhi ishte hoxh dhe unë isha familje krishterë, ishte problemi i feve në këto role. Mirë po ishte koha që ishim prishur kishat dhe xhamit. Influencat bënin punën e tyre. Pas ishim prishur kishat e xhamit, por jo në zemrat e njerëzve. Na kanë qelluar me gurë në atë fshat. Fshatrat largët kishin shumë paragjykime. Mbi ty do të binin edhe vështrime shpotice edhe dyshuese. Kishte një mentalitet që ne ishim femra jo shumë të ndershme, pasi lëviznim me meshku i tjerë, të cilët ishin në përbërje trupës, me të cilët luanim. Kjo sidomos në zona pak më të thella, madje në raste të tilla na është dashur që për aktorët e tjerë të thoshnim ky është kushëriri, ky tjetri kushëriri i dytë, e me këtë tjetrin jemi krushti. Edhe të tilla justifikime kemi thënë, atje ku nuk mund të kuptohej se si një femër mund të lëvizte me të panjohurit. Në ndodhë ndonjëherë që në një familje, në një fshat ku kishim shkuar për shfaqje, groja e shtëpis e vetëm zgjatuar për të na sjellë darkën. Ajo nuk duhet marrë kontakt me ne, dy aktoret që kishim shkuar aty, pasi për zot e shtëpis ne nuk ishim edhe aq të zakonshme. Aktori nuk zonë familje,
nuk gëzon fëmi, se ditën kur fëmia ka pushim ne jemi në skenë. Ditën kur neve kemi pushim fëmia janë në shkollë. Edhe i duhet aktorit të harrojë çdo gjë në skenë. Ma i mund njëherë kur kam shtruar vajzën e vogël në spital dhe kam dhënë shfaqje me të qeshura. Do ndryshosh, do heqish vetën tënde dhe do vosh rolin. Kur ka qenë ndjeri bashkëshorti im smur, më thoshte, ik në punë. Po çketi, i thosha unë, mua më japin leje. Do me thënë, të të vdesh njeri afër dhe ti të vesh të këndosh në skenë. Ma i mund të thimi Filipin, ja ti i kishte vdekur, por ashtu nëna dhe kishte rritur gjyshja. Ditë që në kjevdi gjyshja, njeriu që e kishte rritur, a i erdi edhe shfaqje. E shumë tjerë që kanë patur problemet ndryshme familjare, që o duhej pavarësisht të interpretonin skenë. Të harronin gjithë shka, pavarësisht shpirtit që mund të shkule i brenda. Duhet ndalem pak si influenconte në publik ideja autorit, por e interpretuar nga aktori. Njëherë më kujtohet një rol që të rinj duhet martoheshin dhe të njiheshin parë. Kur e dham shfaqje në i fshat, më erdhi një vajzë dhe më tha, e di që unë kam dashur një djalë tjetër dhe familja më martoi me këtë tjetrin, i bëra një pyetje, si të trajton, më mban në pëllëm të dorës. I thash ku e ke burrin dhe ma tregoi. Pastaj unë i thash, po ti paske marr ale me djali, çfarë duhet i thosha? I thash, mundohu ta duash burrin tënd. Një grua tjetër më thot, të keqen oj motër, ç'më ka gjetur? Ai burrin do të martoj vajzën me atë që nuk e do. Vetëm nga problemet biografike, çfarë përgjigje ti jepja? Një çik rakije, një zok të vogël i thash, shtroja burrit dhe mushja mendje. Ato kujtonin se ne i luanim role dhe ishim vërtet të përgatitur për çdo situatë. Në një farë mënyre të shikonin si idhull, na kujtonin njerëz të perëndisë, na kërkonin mendime, kishin besim. Ka shumë influencë në publik puna jonë dhe kjo t'jep forca për të bërë më të mirën. Po, më kujtohet edhe një histori tjetër. Ajo ka qenë një ngatërrës që u desh në hyrje personave tjerë të zgjidhej. Kam qenë në Korçë dhe kishim dhënë një shfaqje, motra Katerin, edhe në hidrocentral, dhe kur mbaruam shfaqjen erdhi një burr 2 metra i gjatë, të rinat dhe duke mbërtitur. Po ti kështu e trajton vjerrën tënde? Po si mund sillesh kështu? Unë fillimisht kujtova se bënte shaka, por kur e pam keq, pasi ai po më drejtohej me një natë pa përmbajtur, ndërhyri Vangel Grabocka. Jo, vionte ai. Kjo kështu sillet edhe me të vjerrën, e mezi mbushë mendjen që unë nuk isha e tillë. Isha thjesht aktoria, e cila kishte luajtur një rol tillë dhe në jetë isha shumë ndryshe. Kur eci rrugës më thonë, o labja jonë, o nëna e Vlorës, e shumë e mra tjerë, por të thëna me një ndjenjë të veçantë. Një oficer më thot një ditë, më lejon të të përqafoj, të pash mbrëm në një film shqiptar, edhe mbrëm më ke ngjallur nënën, dhe sytë ju mbushën me lotë, edhe unë si mbajta lotët. Në role kam luajtur më shumë gruan labe, pasi ish një grua drejtë, sa e ashpër ai dhe ëmbël, me një shpirt të madh. Për gruan labe ndoshta ishin shumë role, por kam luajtur edhe të tjerë, te Lulia Kujtimit, roli Sandrës, ajo ishte një grua shërbyese që unë nuk e ndjeja vetën ta. Kështu që mund desh dal në rrugë dhe ulesha e pyesja për të hyrë në bizeda me gratë. Ua, sa bukur e ke bërë këtë triko, u thoja, ose hyja në bizet me to. Për mua teatri qëndron më lartë se ekran. Ja pra, ky ishte rrëfimi i aktores Liza Laska, publikuar nga Gazeta Shekulli. Dhe mos harroni, artistët jetojnë edhe pas vdekjes. Faleminderit.